Pragmatizmi shoqëron këto ndërtesa, që në kohën e ndërtimit të tyre përbënin një solemnitet absolut përballë jo vetëm publikut, por edhe atyre që i ndërtuan. Është një ndërtesë që nisi në 1986, përfundoi në 1988 dhe le të themi në pati përdorimin e vet parsor, për cilin u ndërtua deri në 1991-shin. Që do të thotë një kohë shumë e shkurtër për gjithë historinë që në fakt mban edhe do të mbaj pasaj. E sigurisht mbas këtij momenti filloi të njihet më shumë si piramida e Tiranës, për sa kohë filloi që të perceptohet për shkak të formës dhe jo më për shkak të funksionit parsor të cilin mbante si muzeu i Enver Hoxhës. Sigurisht që përmbart, le të themi, karakteristikat kryesore të fillimit të ndryshimit të gjithë arkitekturës për Shqipërinë. Edhe mbase kjo është ajo arsyeja përveç formës të pazakont në formën e një piramide, e cila daton më shumë për historinë e arkitekturës në Shqipëri. Mirë po piramida, as që është projektuar si e tillë, ajo ka një tjetër histori. Aq më pak pallati i koncerteve. Kur u ndërtua në fillim, qëllimi ka qenë krejt tjetër. Ndaj u përzgjodh dikush që kishte eksperiencë të mëparshme me salla të mëdha. Spiro Bakalbashi e sheh sot nga të tjera këndvështrime ndërtesën që e projektoi në një kohë rekord, bashkë me shokët, të cilët nuk harron t'i kujtoj. Ky është Pallati Kongreseve. Është për mua është vepra më e rëndësishme që kam bërë. Ishim të ri, ishim me energji dhe ishte fati madh që unë u futa në projektimin e Pallatit Kongresa. U futa me që kisha këtë eksperiencë. Eksperienca ishte pallateve të sportit dhe pallateve të kulturës dhe fillimisht ky nuk u nis për Pallat Kongresa, u nis për Pallat Sporti me kapacitet 3000 vendosh. Për arsye se Pallati i Sportit, që është Alsan Rusi sot, Partizani quheshet, ishte një rikonstruksion i hangarit të avionëve që kishin bërë italianët. Mbasi drejtori jon, arkitekti i njohur Sokrat Mosko, shkoi lart ku merreshin aprovimet, ne nuk merreshim me këtë punë dhe u vendos Pallati i Sportit bëhet mbrapa Pallatit të Kulturës. Më vonë kjo ide evoloi, u kthye nga Pallati i Sportit në Pallat Kongresesh. Grupi ishte Klement Kolaneci ishte kryetari i grupit, që u bë dhe drejtor. Isha unë, ishin fillimisht, ishin edhe të tjerë, Fredi Luarasi, Maksimi Tërjorgji dhe Pranvera Hoxha, dhe mbeta fillimisht unë me Klemin. Dhe pastaj më vonë u atashua dhe latë bregu. Thuaj se në të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtin person në krye të grupit të punës, Klement Kolanecin, u ngrit dhe struktura që do të ndërtonte një muze për ishull dhe hiqësin e vdekur një vit më parë.